Me vendim të komisionit të vlerësimit të kandidatëve, Partia Demokratike në Durrës shpalli dje listat e kandidatëve që sipas nenit 62 të statusit të Partisë Demokratike përmbushnin të gjithë elementët e nevojshëm për ecurinë në karrierë e për përfaqësim në Partinë Demokratike të Shqipërisë. Lista me 27 emrat e përzjedhur nga baza është sot në proces votimi të panjohur më parë. Antarët, nëse kanë kundërshti, mund të shënojnë me X për kandidatit që nuk preferojnë. Çdo antar mund të kontestoj deri në 5 kandidat. Pas votimit, ata që do të kenë më shumë vota negative, do të skualifikohen nga gara. Emrat që do të mbesi në garë, do të dërgohen në Tiranë për kualifikimin final. Nëse antarët preferojnë dhe nuk kanë kundërshti për asnjë nga përfaqësuesit e listës, mund të votojnë duke shënuar X në kuadratin e fundit bosh në listën për miratimin e plotë të saj. Pas përfundimit të procesit të konsultimit me antarësinë, kandidatët e konfirmuar i nënshtrohen vlerësimit përfundimtar të komisionit të fazën e tretë. Antarët e komisionit votojnë bazuar kryesisht me vlerësimin e performancës politike të kandidatit dhe mundësinë e maksimalizimit të votës. Ishte kjo mënyra e votimit për përzgjedhjen e kandidatëve në qytetin e Durrësit, ndërkohë që mësohet që procesi do të zhvillohet dhe në degët e Partisë Demokratike, Shijak, Fushkruj dhe Kruj, si kudo në vend, që përbëjnë Partinë Demokratike të Qarkut Durrës, që ka 14 mandate, ka një numër të madh kandidatësh potencial për deputet. Në garën e parë, tek antarësia janë tashmë 45 emra të ndarë në 4 deg. Por, cili ishte perceptimi i antarëve të Partisë Demokratike në lidhje me këtë proces? Adrianet pyeti sot disa prej antarëve pas përfundimit të procesit të votimit, të cilët u shprehën se u ndjen më të sigurt në zgjedhjen e tyre, për vetë faktin se për herë të parë mund të përzgjidhin në një listë. Mire, votimet është tepër profesioniste, profesionale, çdo gjë është në rregull, konform çdo gjëje, ato që dëshiron refuzon, kështu që ne votuam, inshallah të jetë për harë kjo punë. Procesi është shumë i mirë dhe besoj se do të zgjidhim diçka. Këtë radhë është e përsosur. Do me thënë voton atë që dëshiron vetë. Se deri tani ne kemi votuar çfarë ka thënë kryetari i partisë. Ndihemi shumë të kënaqur, unë jam antar partie që në fillim, që në dhjetor, edhe sot ndjeva kënaqësi që po votoj si mbas dëshirës time. Ky votim mua më duket shumë i drejtë, me zgjedhja antarësia e deputet, jo si dikur që ka qenë me lista këtë do njën apo këtë do njëtëri. Unë menoj që antarësia duhet menojnë mirë për këtë gjerën deputet, sepse për 4 vjetë e ke në kali. Edhe mua më duket sa shumë i drejtë ky lloj votimit, sepse i metet antarësisë kjo punë. Edhe mua më duket shumë e drejtë. Por, më tepër se sa kjo mënyrë e re votimi që Partia Demokratike këtë vit vendosi të servir zgjedhësve të saj, duket se demokratët dursak, si qytetarë, te këto zgjedhje shohin një mundësi të artë për largimin e kësaj qeverie. Procesi është shumë i mirë, është kënaqësi të votosh për të zgjedhur njeriu e duhur të vendit tatë. Inshallah suksese, se me këtë qeveri që kemi, jemi të humur komplet. Zbajatur shumë me qeverinë aktuale dhe ne kemi shpresë se Lulzim Basha do të jetë kryeminist i Shqipërisë. Me besim të madh jemi që PD-ja do vinë në pushtet. Se PD-ja ka program më të mirë se PS-ja. Po kjo është një zgjedhje mos smiri që të vijë djathtë në pushtet, se mjaft më 8 vite me ta u shkatërruam gjithë. Unë i shushtara kam punuar, dalë në reformë, kesh trajtuar, qurë në firë, 33 muaj kam vazhdu nga Durrës në firë. Sot jenë pa punë, nusën pa punë, qurën pa punë, gjithë pa punë. Inshalla, kjo është një votë që da japim jo kje për të ardhme. Unë menoj që është shumë në nevojshme mua në rëshkokë, që sepse se që është në 2013 sot, edhe kush do që do të marën, ashtu si shka ka në 2013, do në 15 vjetë me shkuë. Pra nej, Partia Demokratike me çdo kusht duhet fitue, sepse ky është shkatroi vendin, ky është shkatroi rinin, ky është shkatroi gjithçka, shkatroi biznesin, shkatroi gjithçka. Unë mendoj se ky njeri duhet larguar me çdo kusht.